0 me e presim seancën e fundit të gjyqit, ku e kam kallëzuar për shpifje që të vitet mos fshihet dhe të vinë gjyq. E keni kallëzuar dhe nuk është paraqitur? Po sigurisht. Do të bëni një kallëzim tjetër në këtë rast? Jo, për mbi 2 vite jemi në proces gjyqësor, preferoj që gjykata të vendosë. Dakord. Sot Evangeli? Jo. Unë prapë më duhet të them që s'kam as çakmake, as kandil për të ndriçuar Gjermanin Krishbaun, po natyrisht nuk kam as lot për të qarë dhe as zë për të mbrojtur zotin Trump. Që që të kthehemi pa këtu. Shikoni një evolucion. Folëm pak më parë për progresin e shoqërisë shqiptare. Dhe ju insistoni tek Kosoja e një fotoje me kandidatin presidencial. 7 vjet më parë, një foto e tillë ka kushtuar diku ke gjysmë milioni dollar, ca ditë të mira fushate të munguara këtu, nga dikush që pretendonte të bëhej kryeministër i vendit. Tërkohë që sot, një zyrtar i opozitës siguron një foto të tillë dhe debati është krejt i kundërt. Më kupton? Që madje zyrtari i opozitës, zoti Kliçi këtu, as nuk mendon që mund të jetë kandidat për kryeministër i opozitës. Kush u tha këtë? Mos e thuaj. E keni pyetur zoti Kliçi, as më tepër që e keni përballë sot. Kam asnjë kompleks, nuk e kam unë fare, as në plane, as e kam shprehur asgjë. E shikon që thash të vërtetën. Ja ku më ke. Po, pas e kam shprehur. Minimalisht do të mund ta pyesni për transparencë, meqense e keni përballë. Nga që nuk e kam dëgjuar deri më sot. Po ta kishe dëgjuar do e thonte këtë gjë. Sepse kur flasim për raportin mes asaj që ka vendosin qytetarët shqiptar këtu, apo faktor ekstra elektoral, si që mund të quajmë dhe partnerët ndërkombëtar, ka një raport i cili është më i komplikuar se kaq. Vërtet shqiptarët votojnë këtu, vërtet shqiptarët vendosin, por natyrisht ata ndikohen edhe nga kjo gjë. Dhe me qënë se ne në Tiranë zakonisht i trembemi si djalli ujit të shenjtë tabuve të caktuara, unë po ju them një gjysmë tabuje, qoftë këtu edhe përballë zotit Kliçi, që ndoshta i votuar brenda gardit të militantëve do të kishte absolutisht shumë më pak shanse se zoti Berisha për të qenë kryeministër. Po ndoshta në një vështrim më të gjatë me gjithë shqiptarët e regjistruar në gjendjen civile mbi 18 vjeç, pra me të drejtë vote, ndoshta mund të kishte shanse më shumë. Nga kjo pikpamje, edhe ajo çfarë thot zoti Krishbaum, a kush do tjetër gjetë që mund të ketë në këtë rast po jepni të drejtë Krishbaum apo po shërbeni si katalizator për ambicien e zotit Kliçi? Thjesht mendoj si një qytetar.